طيب نعود الى الموضوع الثاني لرمضان. نعم. عندنا مثلا إخوة مثلا في المساجد لا يصلون التراويح الا 8 ركعات، فماذا نقول؟ في المسجد يصلون 20 ركعة. نعم. وهم يقول النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي. هذا عندما يأتي رمضان نفتح هذا الموضوع لسه باقي على رمضان. من الآن يسألون من الآن. من الآن يبحث عن مسجد يصلي فيه 8 ركعات والحمد لله يصلي. عندنا قليل من هذا المسجد. قليل خلاص يصلي في القليل هذا. نعم. يوجد مثلا مدينة واحد لا يوجد مسجد إلا بالعشرين ركعة. يا أخواننا إحنا لابد نسعى إلى تطبيق السنة لكن بالسنة. لابد نسعى إلى تطبيق السنة بالسنة. نعم. لا بخلاف السنة. نعم. الله يحب تشني رمضان فاسد تيم أو فلم كتن بعد. فتشني صار كات تارية. وشيء هو فقط من بعد ما ميراش مفعل تيت سكال كونك إذا ليس. سمع بندس مفعل تديرة. مين دود نس باتو سنة تن بسنة تيو. يو دخلت من فعل برشام تتركات تشكورتا عشتو مكارم سنة. لماذا لا نعلم الناس السنة؟ يعني أكثر من هذا، ليست السنة فقط في صلاة التراويح، السنة في الصلاة، السنة في التوحيد، في التعلم، صحيح في اللباس، في الهيئة أهل الإسلام. لابد أن لا نركز على جانب ونترك جانب آخر، لابد كل الجوانب. لماذا ننتظر إلى رمضان ونريد نقيم هذه السنة فقط؟ لا، نريد نقيم السنة في كل السنة، في كل وقت. نعلم الناس، لابد نفقه الناس، نسعى أن نجتمع على ما اجتمع عليه النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم. شيخ هو برنامج تشتي الشر مرنسي أشتي تشتي السنيتة تراديتس براتيكة نينو دود ما بريد بس تعاليم يزبطو السنيتة بكل رازي السنيتة دود ما براتيكو نزدى تشتي اللي هو تن رمضان بين سدى أسفكتيتس نبيشي نأدورين جات فورما نمازت çështjet bashkëtore. Çdo gjë, pse disa njerëz, shehu për çdo ditë, pse disa njerëz kapën vetëm me disa sunete dhe i lënë tjerat. Nuk është kjo rregull. Sunetin do të më marrë si një tërësi vetëm, me zbatu tërësisht, jo vetëm një pjesë më u përcentrua dhe më u fokusu vetëm me një pjesë, me i lënë pjesë tjera. Jo, të gjitha sunetin. بعدين هذه المسألة نحن نعرف أن هناك من العلماء من الأئمة من يصنع هذا، يقول يصح الزيادة عن 8 ركعات، عن 11 ركعة. نعم. بس في بريز كسوي لا تشي فعل نزت ركعات. فشوم دي تارج اللي هو دوت ما بقى تشي بروبابيلة دوت ما بقى بريمة. لكن عندنا مسائل قطعية أنها من البدع. Mirpon on teatri kimi disa çështje që janë prime pa dyshim që janë risi bidate. Limadha la nahtam bi hadhihi al-masail. Ajo, pse nuk mirë me ato çështje janë prime. Limadha la nu'allim an-nas at-tawhid. Pse ne jazo nuk jam mësuim të tawhid. Nu'allim an-nas as-sunnah al-ittiba'. Jam mësuim pasimin e profetit ali sallallahu alaihi wasallam. Yani ba'd an-nas shughlu ash-shaghl mas'ala wahida. Daiman fi kull majlis, fi kull dars, faqat yas'al an hadhihi al-mas'ala. Disa njerëz problemi i tyre është gjithmonë sillen vetëm rreth një çështje. Çdo ndaje, çdo ligjëror vetëm një çështje. Huwa ya'rif hadhihi al-mas'ala, ya'rifha. Ai e shumë mirë këtë çështje. Lakin yurid yudayya 'alayna ad-dars bi su'al wahid. Mir fai dëshiron të na humb neve ligjëratën me një pyetje për shkak. Ma'an hadhihi al-masail kibar al-ulama ikhtalafu fiha. Edhe pse dietarët më ai kanë divergjim sa këtë çështje. Yani 'indana mas'alat al-luhum al-an. باش اش تشتي على ميشي برشامو مسألة اختلف فيها العلماء اش تشتي تشتي طاقة دارة تكتك مام اللحوم عندكم حلال او لا جد من بيوسن اش تميشي حلال تجد بعض الناس في كل درس لازم يتكلم في كل مجلس لابد يتكلم عنها لسان يرزنك شكان اصني داية باتم سا كان مفول برشتي ميشي لا يقتنع ابدا ذنك بيدة تصنيها يا رد كلام الشيخ بن عثيمين الشيخ بن باز الشيخ يا رد كلام هؤلاء كلهم يكون دشتان تيارت دي طاولة بلايسي تشتي بن باز وثيميني ذنك بيدة وتجد في مسائل لديه هو لا يبحث عنها لا يحق ممكن لا يحسن قراءة الفاتحة
Mi po, disa probleme që janë pa dushim probleme, të gajnë nuk e vëllim tanë mi përmesu asë njerë, si që është recitimi, Kur'anit, mësimi. Ja për hali, ajdhe në mesële të dhebaje, hatë taam, mesit muhim, muhimma, lakin, lejse fi kull me gjeri statu rahrana o të dhejë ilana të dërës. Nuk është, nuk përthejme që qështja njëshit e këto qështja, nuk janë qështja të rëndësishme, mirë po jo që vazhdimisht përsëritën, ما يهوب لجراتك مكتجر ثم طرح هذه المسائل أمام كل الناس أمام العوام هذه ليست طريقة صحيحة فاستاني كتوتشش نمي فاراتيك فاميزة فيش نكوش بأسعبك مثل أيضا عندنا مشكلة مشاكل هكذا بعض الناس وقت صلاة الفجر دائما يتكلم في وقت صلاة الفجر Pastaj edhe tek ne kemi të sanjes gjithmonë flasin për kohën e namazit sabahit. A falen kodra. Wa yatakallam amam an-nas hatta amam al-awam. Pastaj fillat midis njerëzve përgjithshëm, madje edhe njerëz të thjesht. Hatta ana a'rif ba'd an-nas hadan Allah ya ba'd al-adhan yabda ya'kul fi Ramadan. Amam al-awam. Madje shehu radian të sanjes jo në vet personalisht një. Pasi të thirët e zoni, vazhdojnë të hanë hurme. Tajib, halë sanë hanë dhe kibarë e rullëma. Mirë, këtë që përve pranë tja, kam bërë djetarë të mëjë. Halë, hadhi lë mesële të khtelit min belet ila belet, naam të khtelit min belet ila belet, anë të anë të pëtëll salatë e lëfëgjër ala duë, lejse dëvla, hëtë wahida. Problemi është që te nuk përja prish namazë e sabajt vetëm një shtete, për shumë shtete e përja prish me këtë vetëm. Ja, akhi, hadhe lë mesële, la të tekellem fiha antu anë, hadhe të tekellem fiha kibarë ulema, lë në uptarë salaha hadhe. Këto qështje që janë madhështora, mas falë, asë të jasune, mas falë për këto qështje, për këto qështje madhështore, mi o prish njerëzë namazën, të flasë mes njerëzë të mlaj, jo, qifti unë. Na.